Kulturës, të ambasadorit Delavi, të rektorit të UP-s, që është një mesazh mbështetës për bibliotekat dhe bibliotekarët. Kjo prani e ndihmon suksesin e fushatës kombëtare për bibliotekat e Kosovës, që po bëhet nëpërmjet veprimtarisë së javës bibliotekës. Faleminderit shumë për mbështetjen tuaj. Faleminderit. Tani kemi nderin dhe kënaqësinë të ftojmë për një fjalë përshëndetëse Kryeministrin e Republikës së Kosovës, zoti Ramush Haradinaj. Good afternoon. Sot për mu, sekretari i qeverisë Kosovës, është moment i posaçëm edhe që ballafaqohem edhe me një përgjithësi të caktuar, që ndoshta jo çdo ditë ndjejmë shkaku i dinamikave tjera, po ashtu edhe që jam falënderues gjithë atyre që ndër vite në kohra të vështira kanë mbijetuar librin, bibliotekën, besa edhe botust e gjithë ata që na kanë bërë me qenë këta që jemi sot. I nderuar ministër Gashi, i nderuar ambasador i Shtetit Bashkuar të Amerikës, zoti Delavi, që më mingjozën e sot shkruan këto, ndoshta s'kam rri, rektor Marian Demo, i nderuar drejtori i Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë Persida Aslani, i nderuar profesor Robert Montoya, i nderuar drejtor Fazli Gajraku, i nderuar pashtu kryetari i Bibliotekës Kombëtare, zoti Muhamet Hamiti. E para që do të them është kemi pas një pauzë, një vakum 10 vjeçare të para luftës, kemi pas shkatrimet e luftës, por edhe kohrat emergjente. Fati ynë nuk kemi ndohë vetëm, pra në këto kohra më kujtohet që herët ambasada e Amerikës gjestin e donacionit parë të botimeve, pra të librave, dediku qytetarëve, po edhe studentëve. Ka qenë një ngjarje që e kam përcjell media, edhe në të kom ka paslon përshtypje. Falenderoj pra Amerikën, popullin e Amerikës, ambasadën, për këtë kujdes të vazhdueshëm. Qeveria e Kosovës vjen pak si e turplume sot para juve, për faktin se jo mjaftueshëm kohë e vëmendje i kushtojmë bibliotekës, librit, po edhe aktiviteteve që na bojnë derë dhe vetë ndjejmë obligim. Kemi biseduar së bashku që infrastrukturën e bibliotekave tona të trajtojmë me respekt. Fillu prej këtu ku jemi sot, ju e dini që ky objekt lëngon shumë, edhe lëngon kuptimin që ka pengesa funksionale të madhe. Besoj që me kujdesin më të madh në periudhën që vjen kohore do t'i çashmi. Pastaj marrëdhëniet me botust, marrëdhëniet me të gjitha institucionet e librit, pra me ata që në mënyra të ndryshme na ngrisin nivelin ton, edhe na bën barabart me popull tjerë, me pendat e të tjerëve, duke ditë që na kemi penda të çmuara, njerëz që shkruajnë, njerëz që çmojnë bota, atëherë kishim ujë që në këto momente të tilla pra të shënojmë së bashku, duke i pasur mesin ton edhe disa prej pendave më të shuara që janë gjallë shqiptare, duke i kujtuar ata të tjerë që janë me ne, po njëkohësisht duke dërgu porosi te brezi i ri se nuk do të dështojmë në etapat që vijnë e sfidën që është globale, për shkak se sikur se e dim, biblioteka që unë kam njohur dikur si fëmijë nuk është më e njëjta. Ka ndryshuar shumë me format e shkruamit, me ato elektronike, edhe me shumë mundësi që janë dhënë sot lexuesve. Për fund, vetëm dëshiroj me ju falenderue të gjithë ju sot që jeni prezent, që mbjetoni librin, mbjetoni bibliotekën, e njëkohësisht me ju lutë që të rrugtojmë bashkë, pra edhe ne, si qeveri e vendit, ti marrim ato përgjegjësi që na takojnë. Ju falenderit. Falenderojmë zotin Haradinaj. Për të përshëndet këtë aktivitet, tani me kënaqësi e ftojmë Ministrin e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, zotin Kujtim Gashi.
Të nderuar të pranishëm, i nderuar zoti Kryeministri zoti Haradinaj, i nderuar zoti ambasador i Shtetit Bashkuar të Amerikës zoti Delavi, i nderuar drejtoresh e Bibliotekës së Kombëtare të Shqipërisë zonja Persida Aslani, të nderuar anëtar të Këshillit Drejtues të Bibliotekës, i nderuar rektor i Universitetit të Prishtinës zoti Marian Dema, i nderuar zoti Robert, ekspert i biblioteka nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zonja dhe zotëri, krijues, njerëz të kulturës, studios, lexues dhe gjithë ju që merrni pjesë në organizimin dhe afirmimin e jetës kulturore në vendin tonë. Dua të shpreh kënaqësinë time që sot po hapin javën e Bibliotekës Kosovë, një aktivitet ky tashmë me traditë dhe i suksesshëm në trajtimin, tematizimin dhe sensibilizimin publik mbi rëndësinë e bibliotekarisë në fushën e dijes dhe kulturës. Ky aktivitet që zhvillohet vimësisht tashmë e 16 vite ka arritur të zhvillojë e trajtojë tema dhe problematika të ndryshme nga fusha e bibliotekarisë, bibliografisë dhe fushës së informacionit, duke mbledhur po ashtu edhe studios, krijues, kritik e artues të politikave kulturore me qëllim të hedhjes dritë të arritjeve, sukseseve që kanë qenë evidente, por edhe të reflektimit mbi problematikat, sfidat dhe ngecet mbi këtë fushë, për t'i projektuar më mirë zgjidhjet dhe perspektivat e avancimit të kësaj fushe me rëndësi kritike për kulturën dhe dijen në Republikën e Kosovës. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit është e vetëdijshme për rolin fundamental të bibliotekës dhe rrjedhimisht është angazhuar që të krijojë kushte dhe bazë të mjaftueshme për zhvillim normal të bibliotekarisë në vendin tonë, qoftë përmes sponsorizimit të legjislacionit në ndërtimin e kapaciteteve administrative e profesionale, si dhe në ndërtimin e një sistemi të qëndrueshëm të mbështetjes financiare. Përkundër arritjeve, natyrisht se vizioni ynë s'mund të quhet i përmbushur kur jemi të vetëdijshëm për sfidat jo të pakta që aktualisht përballet rrjeti bibliotekar në vend. Me theks veçantë Biblioteka Kombëtare e Kosovës Pjetër Bogdani. Ditë më parë, nga menaxhmenti i bibliotekës u njoftuam se përkundër investimeve që janë bërë në hapësirat e këtij objekti ku jemi sot, përsëri koleksionet dhe materialet bibliotekare, por edhe tërë hapësira e objektit rrezikohet nga përmbytjet dhe ujërat atmosferike dhe ato të zeza që depërtojnë në objekt nga mos funksionimi i infrastrukturës. Siç e kemi bërë të qartë edhe drejtorët e stafit menaxherial, për krahjen në zgjidhjen e problemeve, bazë këtij institucioni me rëndësi kombëtare do të japim duke nisur nga problemet konkrete, duke filluar nga ato që përmenda, në mënyrë që të mos kemi rrezikim të materiale dhe koleksione, po edhe të vetë objektit me rëndësi të veçantë. Sigurisht nuk mund të përmbyll këtë fjalën tim pa e falendruar e shpreh mirënjohje thellë miqve të mëdhenj të Kosovës, popullit dhe institucioneve amerikane që përmes ambasadës së tyre në Kosovë për tërë këto vite i ka vënë dorën e mbështetjes zhvillimit të këtij institucioni duke garantuar suksesin e tij. Faleminderit ambasador Delavi. Shpresojmë që ky bashkëpunim do të vazhdojë e do të thellohet e konsolidohet edhe më tej në fushën e kulturës, ashtu siç është realisht misia e përhershme dhe gjithanshme e Republikës së Kosovës dhe SBA-ve. Përgëzoj edhe një herë të gjithë aktorët që kanë kontribuar e do të kontribuojnë në këtë edicion të 16 të javës së Bibliotekës në Kosovë. Sukses e urime. E falenderojmë zotin Gashi. Siç e përmend, Biblioteka Kombëtare e Kosovës vazhdon të gëzojë një mbështetje të jashtëzakonshme prej ambasadës amerikane në Kosovë. Kemi nderin ta kemi të pranishëm këtu ambasadorin e Amerikës në Kosovë, zotin Greg Delawi, të cilin me kënaqësi e ftojmë për një fjalë përshëndetëse. Good morning, everyone. It's great to be here. Prime Minister, Minister, Director, Garaku, librarians, it's my pleasure to be here once again to help kick off the 16th the 16th edition of Library Week in Kosovo. Mirëmëngjes të gjithëve, Kryeministri Haradinaj, Ministri Boashi, Drejtori i Irakut, bibliotekar, kanë kënaqësinë që janë sërish këtu për ta çelur edicionin e 16 të javës së bibliotekës në Kosovë. Libraries, and more importantly their trained staff, are cornerstones of the community and essential to the education of Kosovo's citizens, young and old alike. Libraries help students actualize their learning
and support teachers and faculty members in their teaching and in their research. That's why we have supported Library Week activities since the week was established in 2003. Bibliotekat dhe më me rëndësi, personeli I stërvitur e tyre janë në themeli komunitetit dhe janë thelbësor për edukimin e qytetarëve të Kosovës, të rinjve dhe të vjetërve. Bibliotekat ju ndihmojnë studentëve ta përditësojnë mësimdhënien e tyre dhe I mbështesin mësimdhënësit dhe pjesëtarët e tjerë gjatë mësimdhënies dhe hulumtimeve të tyre. Për këtë arsye kemi mbështetur veprimtaritë e javës së bibliotekës prej fillimit të tyre në vitin 2003. This year, our embassy is proud to host Dr. Robert Montoya from Indiana University Bloomington, who will be speaking about library and information science, education, and training. Dr. Montoya just finished his first presentation, he told me, with your librarians, and I think this is a great way to start Library Week activities. Dr. Montoya, thank you so much for being with us. Këtë vit ambasada jonë është krenare që mirëpret Dr. Robert Montoya nga Universiteti I Indianës Bloomington, I cili do të flasë për arsimimin dhe trajnimin në shkencën e bibliotekarisë dhe atë informative. Dr. Montoya më tha se pak më herët, ai sapo e përfundoi prezantimin e parë me bibliotekarët tuaj dhe mendoj se kjo ishte mënyrë e shkëlqyeshme për t'ia nisur veprimtarive të kësaj jave. Dr. Montoya, faleminderit që jeni me ne. Libraries in Kosovo face many challenges. The Prime Minister just mentioned some of the infrastructure challenges of this building to me. But other challenges including lack of modern equipment and insufficient funding for new resources. And of course, libraries in Kosovo are not alone. These are problems that many libraries in the world face, unfortunately. Bibliotekat në Kosovë përballen me shumë sfida, disa prej të cilave sapo mi përmendi edhe vetë Kryeministri pak më herët, duke filluar prej ndërtesave të papërshtatshme apo edhe deri te mungesa pajisjeve bashkëkohore dhe fondet e pamjaftueshme për burime të reja. Por, bibliotekat në Kosovë nuk janë të vetme të cilat përballen me sfida të tilla. Për fat të keq, shumë biblioteka në botë përballen me to. However, there is so much that can be done with the right human resources. Talented librarians with the right education and approach go a long way in helping to make up for the lack of new equipment and new systems. Megjithatë, me burimet e duhura njerëzore mund të bëhet shumë çka. Bibliotekarët e talentuar me arsimimin dhe qasjen e duhur mund të tejkalojnë mungesën e pajisjeve dhe të sistemeve të reja. That's why the theme of this year's Library Week is curriculum development. Development of a basic curriculum for library science and further training for Kosovo's young librarians and educators is critical to making sure librarians have the skills they need to serve the public. I'm glad to see the Prime Minister here speaking about this issue because it shows that Kosovo's government understands how critical good education is for Kosovo's future. Kjo është arsye përse tema e javës së bibliotekës të këtij viti është zhvillimi I kurrikulës. Zhvillimi I kurrikulës bazë për shkencën e bibliotekarisë dhe trajnimi më temë I bibliotekarëve dhe edukatorëve të rinj të Kosovës është thelbësor për të siguruar që bibliotekarët I kanë shkatësitë e domosdoshme për të shërbyer publikut. Prandaj, më vjen mirë që po e shoh edhe kryeministrin duke folur pikërisht për këtë çështje, sepse kjo tregon se qeveria e Kosovës e kupton se edukimi I mirë është thelbësor për të ardhmen e këtij vendi. I have visited a couple of public libraries here in Kosovo, and I can tell you that the librarians that I've met, along with many of Kosovo's educators, are passionate about their work. They need greater support and investment so they can help Kosovo's next generation unlock all the amazing things that we know could be found inside of a library. New ideas, access to information, and the ability to see the world in new ways through reading. Kam vizituar disa biblioteka publike gjatë qëndrimit tim në Kosovë dhe mund t'ju them se të gjithë ata që I kam takuar bashkë me shumë edukatorë kosovar janë plot pasion me punën e tyre. Natyrisht atyre ju duan mbështetje dhe investime më të mëdha në mënyrë që t'ju ndihmojnë gjeneratës së ardhshme për të zhbllokuar të gjitha gjërat e mahnitshme që mund të gjenden brenda një biblioteke. Ide të reja, qasje në informata, si dhe aftësia për ta parë botën në ndryshe përmes leximit. I hope this week is a great starting point for the National Library and for libraries across the country to start a sustainable and long-term library training system for all of Kosovo. This type of change may take years to work, but we know it's worth it, and if you don't start, you'll never finish. Shpresoj që kjo
kjo javë paraqet piknisje shumë të mirë për Bibliotekën Kombëtare dhe për bibliotekat anëmban vendit, për fillimin e një sistemi trajnues të qëndrueshëm dhe afatgjatë për bibliotekarit për të gjithë në Kosovë. Ky lloj ndryshimi kërkon vite të tëra të punës, por e dim se ja vlen dhe nëse nuk ja fillon, do ta përfundosh asnjëherë. I believe that libraries have a significant role to play in educating and preparing your children for the challenges and the joys of life, and will play an integral role in improving Kosovo's education system as the country moves closer to Europe. Besoj se bibliotekat luajnë rol të rëndësishëm në edukimin dhe përgatitjen e fëmijëve tuaj për sfidat dhe kënaqësitë e jetës. Si dhe do të luajnë rol thelbësor në përmirësimin e sistemit të arsimit të Kosovës përderisa vendi I afrohet BE-s. So finally, thank you to the National Library for putting together a great agenda of activities for this week, and to all of the librarians and institutions supporting this week in Kosovo. Great success. Dëshiroj edhe një ta falenderoj Bibliotekën Kombëtare për përfitimin e një agjende shumë të mirë të veprimtarive gjatë kësaj jave, si dhe dëshiroj të falenderoj të gjithë punonjësit e bibliotekave e institucionet e tjera për mbështetjen e kësaj jave në përtër Kosovën. Ju dëshiroj suksese të mëtejme.
I falenderojmë përzemërsisht instrumentistët Arjan Zherka në violonçel dhe Fortesa Jusufi në piano për këto pjesë muzikore. Biblioteka Kombëtare e Kosovës edhe në këtë edicion të 16 të javës së bibliotekës ka kënaqësinë të ndajë mirënjohje për bashkëpunëtorët e saj. Për kontributin e dhënë në pasurimin e koleksioneve të periodikut me 9996 ekzemplar, Biblioteka Kombëtare i jep mirënjohje zotit Ibrahim Kuqi. Ftoj Ministrin e Kulturës të dhëroj këtë mirënjohje. Për përcjelljen e vazhdueshme të veprimtarive të Bibliotekës Kombëtare të Kosovës Pjetër Bogdani, u ndahen mirënjohje gazetareve Shqipe Ajeti dhe Teuta Muja të Radio-Televizionit të Kosovës. Ftoj zotin Dellowi t'u jap mirënjohjet gazetareve. Për përdorimin e koleksioneve të Bibliotekës Kombëtare, Biblioteka ndan mirënjohje për lexuesen e dalluar Edona Regjepin. Ftoj kryetarin e bordit të Bibliotekës Kombëtare, zotin Muhamet Hamiti, të ndajë këtë mirënjohje. Faleminderit. Për shënuar edicionin e 16 të javës së bibliotekës, Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë këtë vit sjell ekspozitën Skënderbeu në letërsi. Kemi nderin të ftojmë të nderuarën drejtoreshën e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, zonjën Persida Aslani. Nderuar Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sporteve të Kosovës, zoti Kujtim Gashi, nderuar ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës, zoti Delawi, nderuar rektori i Universitetit Prishtinës, zoti Marian Dema, nderuar dhe i dashur drejtori i Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, zoti Fazli Gajraku, zoti Hamiti, kryetari i Këshillit të Bibliotekës Kombëtare, të nderuar studiues akademik, student, përfaqësues të mediave, të dashur dhe të nderuar specialist punonjës të Bibliotekës Kombëtare të Kosovës. Jam e nderuar që në emër të Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë shpreh së pari falenderimet për bashkëpunimet tona, por dhe vullnetin për bashkëpunimet e mëtejshme, sepse mendojmë që janë dy institucionet që përcjellin në mënyrë të qëndrueshme kulturën e librit dhe marrëdhënien që ne ndërtojmë përmes leximit, jo vetëm duke njohur njëri tjetrin, por duke konsoliduar kulturën tonë të përbashkët. Dhe ku më mirë se figura e Skënderbeut do të ishte këtë vit përfaqësuesja më e denjë në kontekstin e vitit kulturor dhe këmbar kombëtar për Gjergj Kastriot Skënderbeun, si simbol i të përbashkës së son të madhe, një përbashkët e cila qysh në fillimin e parë të punës që ne i kushtuam përgatitjes të ekspozite, na vërtetoi në çdo shfletim, flete të librit apo të imazheve që përzjedhnim, këtë frymëzim të fuqishëm dhe të përbashkët që figura e Skënderbeut ka dhënë gjithmonë jo vetëm në hapësirën kulturore të shqiptarëve, ndër etnike shqiptare, por edhe në gjithë hapësirën kulturore europiane dhe botërore.
Historia e një kombi është e pandashme nga historia e kulturës së vetë, dhe askund më mirë se në botën shqiptare nuk do të gjenim shembullin e përsosur të frymarrjes së tyre të përbashkët. Teksa ushqejnë pareshtur njëra tjetrën me lëndën e jetës reale të historisë dhe me lëndën e jetës shpirtërore e mendore që krijon dhe gjykon, ato përfaqësojnë të përbashkëtën tonë të madhe, një identitet kombëtar të patjetërsueshëm, të pavarur sot e gjithmonë nga kufit, nga hartat, nga pushtuesit, nga pushtetet, nga fet, nga ideologjit, nga valet e emigrimeve, nga rrjedhat e politikës kalimtare. Identitarja jonë qëndron e paprekur, e lashtë dhe moderne njëkohësisht, me rrënjët në zemrën e kombit, me vetëdijen e thellë që ta falin vetëm dashuritë e mëdha. Gjergji, i biri i prisit Gjon Kastrioti, lindi natyrshëm si pjesë përbërëse e këtij identiteti në formime sipër, por historia e kombit të vet e shndërroi edhe në një prej themeluesve të tij. Në zemrën e kombit shqiptar, Skënderbeu jeton prej më shumë se 5 shekuj e gjysmë si një gur themeli pa të cilin ngrehina jonë identitare nuk do të qëndronte dot. Teksa i kujtonte popullit të vet se lirinë nuk ja kishte sjell ai, por e gjeti në mes të tij, ai formulonte një nga mësimet më të mëdha të historisë sonë. Liria vjen së pari nga zemra e më pas nga shpata. Liria vjen gjithashtu përmes librit. Dhe dashuria e popullit të tij për të, siç na e dëshmon një varg i gjatë penash të dijshme, qysh prej humanizmit evropian e deri më sot, ishte në rast të parë dashuri për lirinë. Dëshmon për këtë gjë Sibeliusi, dëshmon Barleti, edhe Frankbardhi, edhe Pugvili, Hekard, De Grand dhe Hani. Por për një shqiptar, ky fakt nuk ka nevojë për të qenë një dëshmi, sepse historia jonë kulturore na e vërteton ende sot e gjithë ditën jetën e amshuar të prisit të lirisë në trajtet e larmishme të krijimtarisë letrare dhe artistike të kombit. Prandaj Konica rreth një shekull më parë i kujtonte botës diplomatike që mbante në dorë fatet e kombit se çështja shqiptare ekziston së paku prej 400 vjetësh. Cili prej nesh nuk është mrekulluar nga thellësia historike dhe hieshia e kujtesës arbërore të arbrezhve tanë të dashur. Kush nuk u prek qoftë dhe një çast të vetëm nga nostalgjia e melankolia e poezisë së tyre. Për të shkruajnë vargje Derada, Kamarda, Dara e Dorsa. Për të shkruajnë vargje të paharrueshme Naimi e Çajupi, Mjeda e Azdreni, Jubani e Shiroka, me thirrjen për t'i besuar dhe një herë së bashku Gjesh Kastrioti dhe simboleve të tij të lirisë. Një flamur i krenar si vetkombi i cili në nëntorin e dytë të shqiptarëve dhe me emrin e tij në buzë, plaku i thinjur i Vlorës shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Por shqiptarët nuk janë të vetmit në historinë e Europës që e panë Skënderbeun si simbol të lirisë. Dhe këtu nuk e kam fjalën për mira faqe veprash historike, që penat më të ndritura të humanizmit evropian shkruan për të, por për mira e mira vargje poemash e veprash dramatike, për qindra pentagrama, partiturash muzikore dhe veprash të arteve pamore, që populluan panteonin e kulturës së përbotshme. Po kujtoj këtu vetëm pak më përfaqësueset, në letërsinë franceze, Skënderbeu vjen si paradigmë frymëzimi për brezat e ardhshëm, qysh në penën e Ronsarit për të vijuar me Daubignin, Montaignin, Forez, për të vazhduar më tutje me Lamartinin, i cili shpreh me admirim se si zemra një njeriu të vetëm kishte ringjallur një popull të tërë, apo në letërsinë italiane, me poemat e Skaramelit, me poezinë, me poemën Skënderbejadat, poeteshës me Margarita Sarrocchi, me dramat e Zabinonit, me dramat e Veronezes e kështu me radhë. Ndërsa në letërsinë angleze, krahas këqyrjes pod admirim të historianëve dhe sidomos të strategëve ushtarak që i kanë kushtuar një vëmendje të veçantë strategjisë ushtarake të Skënderbeut, ai hyri në letërsinë e mirëfillt angleze përmes penave si ato të mirënjohurit Christopher Marlowe, që njihet sot dhe si autori i një vepre për fat të keq të humbur, Historia e vërtetë e Gjesh Kastriotit, luajtur në Londër në 1601, me tragedianët Havard, Lilos si dhe me veprën e Wincopit, elementës cilës i kemi përcjell edhe sot në ekspozit, për të vijuar me rilindjen angleze të romantikut Longfellow apo romanet e mirënjohura të Ludlow.
Duke dashur të përcjellim këtë frymëzim marramendës dhe të shumëfaqshëm, sollëm këtu për ju dhe riprodhime nga gravurat e njohura që ilustrojnë antikuaret e mirënjohur të historisë dhe letërsisë botërore, duke filluar nga gravurat e Jost Aman, të botimit të Marin Barletit të Frankfurtit 1577, i cili pasuron edhe fondet e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, për të vijuar me gravurat e hishme të Nicolas Arut, realizuara posaçërisht për antikuarin e hishëm të poemës së Johan Bussier, botuar në 1658, si dhe skenat ilustruese të tragjedisë së Wincopit, përkthyer edhe në gjuhën shqipe tashmë në kuadrin e 500 vjetorit të kremtimeve të lindjes Skënderbeut, tragjedia e titulluar Skënderbeu, Liria ose Dashuria e vitit 1747, ku përfiturimin neoklasik në shprehi, ndjesi dhe mendësi, i mvishet epokës së artë të arbrit. Studiuesit numrojnë vepra letrare kushtuar Skënderbeut sot në mbi 20 gjuhë të botës. Kudo ndër studiues ha sot bindjen se kjo referencë intensive në vepra artistike ndaj kostriotit të madh të shqiptarëve shfaqej më e fuqishme se kurrë, pikërisht atëherë kur Europa e lirë parandjente kanosjet e herpasershe të një sulmi apo pushtimit të mundshëm otoman në territoret e saj. Se çfarë fati do t'i priste në një rast të tillë, ata kishin patur mundësi ta kuptonin të tmerruar në fatin tragjik të popujve të Ballkanit, e sidomos në atë të arbrit. Siç shihet, ky frymëzim i paqësor që vjen për figurës së tij, fiton gjatë viteve të shtetit të pavarur shqiptar jo vetëm simbolikën kombëformuese, por tashmë edhe shtetformuese, cilësi që nuk do ta bjerë më kurrë. Por ai është njëkohësisht Skënderbeu i shqiptarëve kudo që ata jetojnë në trojet e tyre, në Kosovë, Maqedoni, Greqi e Maltëzi, por edhe në diasporat e afërta e të largta, të hershme dhe ato të reja. Pikërisht vegimin që rrokën Barleti e Bardhi, Budi e Bogdani, rilindasit e Arbëresh e ata të mëvonshëm shqiptar, e rrokën shkrimtarët dhe artistët tanë, e rrokën njerëzit e penës dhe të pushkës, e rrokën intelektualët dhe shtetarët për të ndërtuar brez pas brezi një kom të denjë, të quajtur denjësisht pasardhës i herojt të motit të vet të madh. Unë juftoj që ta shohim ekspozitën që kemi sjell këtu dhe ftoj që të vini gjithashtu me fëmijët tuaj, me nipërit tuaj, por dhe me nxënës të shkollave të Prishtinës për të përfituar nga kjo pasuri e madhe shpirtërore që frymëzon figura e Gjergj Kastriotit. Ju faleminderit. Faleminderit drejtoresha Aslani. Programi i javës së bibliotekës në orën 14:30 vazhdon me sesionin Bibliotekat Moderne. Tani me shumë kënaqësi ju ftojmë të shkojmë në galerinë e ekspozitës për të parë ekspozitën Skënderbeu në letërsi. Faleminderit. Hej, a me put, ma, dole.